Tung, unë jam Arianiti, mirë se vini në një prezentim të shkurt për Wikidata. Wikidata është bazë e lirë e danave, cilën se cili mund të editoj. Është projekt si motor i Wikipedias, por në vend të artikujve enciklopedik, thjesht ka deklarata faktike për një subjekt caktum. Për momentin, Wikidata ka 52 milion njësi të danave. Para se me fillu, regjistroni nëse nuk keni llogari në Wikipedia, nëse keni mund ta përdorni ata. Regjistrimi bëhet këtu. Thjesht e mbushni emrin, fjalë kalimin dhe email adresën. Edhe klikoni krijo llogarin pasi ta plotësoni kapshën. Po vazhdoj me llogarin, pasi unë kam llogari. Kjo është faqja e parë e Wikidata. Ta shohim një artikull tipik, është artikulli për tokën. Në fakt, nështëta nuk është shumë tipik, se është një ndër artikujt shumë gjatë të Wikidatas. Shumica artikujve nuk janë ka gjatë. Kjo është emri i artikullit. Kjo është numri unik cilën e merr artikulli në Wikidata. Secili e ka një numër unik sipas kohës kur është kriju. Këtë rast CD që mujmë supozu që është artikulli i dytë i cili është kriju. Mandej është një përshkrim i shkurt. Unë e kam në gjuhën shqipe për shkak se kam zgjedhur gjuhën shqipe këtu në alt si gjuhë të ndërfaqes time. Edhe Shqipja më paraqitet po ashtu këtu e para te emërtimi i subjektit, përshkrimi edhe nofka. Mundi me pa, këtu kam zgjedhë gjuhë tjera, tu përfshi gegnishtën, anglishtën e tjera. Disa gjuhë janë shumë atë pasur na me përshkrimi se sa Shqipja. Pastaj vijajnë qëndrimet apo deklaratat faktike për një për subjektin, konkretisht tokën. Muj me pa që toka është instancë e planeteve të brendshme. Kjo shprehje nuk është përkthy ende, prandaj na jepet në anglisht, në shqip nuk është përkthy. Për momentin që përkthehet, kudo që paraqitet, do të paraqitet e përkthyme. Pastaj thuhet se toka është pjesë e sistemit diellor, është pjesë e rrugës së qumshtit. Pra pozicioni i tokës në galaktik. Kjo është disa imazhe pasojnë, jo veç një, ilustrative për tokën. Pastaj jepet fillimi ose koha kur mendohet që është kriju toka. Wikidata në rastet kur nuk ka pajtim për një fakt caktum, të jetë mundësin me japë ma shumë se një fakt. Dhe më thonë nëse ka qëndrimet ndryshme për fillimin e tokës, këtu kishë në mujtë mu japë. Shohim disa deklarata ma interesante që përdoren ma shpesh në për artikuj. Tu jepet pika ma e lartë, Tokën është maja Everest, për vendet caktume ose kontinente kishin me qenë pika të ndryshme. Po ashtu e shohim që te maja Everest jepet edhe ngjarësia. Kjo quhet tripleti në Wikidata ose në këtë lloj të danave. Pra është pika më e lartë, cila është pika edhe cili është niveli i pikës. Këtë rast është niveli, pika mbi nivelin e detit. Mandej kemi pikën më të thellë, masën, popullsinë. E shohim që të popullsia i pen një seri e dhanave, për shkak se i pet popullsia në një moment caktum në histori.
Konkretisht kemi 7 milion plus minus 1 milion banor, që është popullsia 40 shekuj para lindjes Krishtit. Mande shojmë popullsin të rritë në 50 milion, 100 milion. E deri në ditën e sotme, ta shojmë cila është popullsia e fundit, për cilën ekzistojnë dana sigurisht edhe referenca. Pra, me 11 tetor, thuhet që popullsia në tokë ka qenë 7 miliarde 600 milion e diçka. Mande kemi prononcime në gjuhë të ndryshme, dhe më thonë fajla zanor, disa fakte astronomike, që jo nuk janë dhe më thonë gjithmonë të rëndësishme për ne, për shumicën artikujve që të ti redaktojmë na. Edhe në fund, du me ju të regu identifikust, që janë numra unik në databaza të tjera, nështë ta të ngjashme si me Wikidata-n, po jo detyrimisht të lira. Kemi për shembull enciklopedi të ndryshme, Freebase, emra gjeografik, Enciklopedia Britannica e tjera. Dhe krejt në fund i pën lidhjet të projekte tjera në Wikimedia. Artikuj në Wikipedia, pra pas ka 251 artikuj në gjuhë të ndryshme, apo 251 gjuhë janë përfaqësuar me artikuj për tokën, të përfshirë dhe Shqipën. Mandej ka lidhje në projektin Wikibooks, diçka për tokën, ka artikuj në Wikicitate, në Commons, e kështu me radhë. Kjo është pra struktura e një artikulli, ndoshta pak ma kompleks në Wikidata. Në episodin e radhës do ta bëjmë një editim të thjeshtë në Wikidata.